one žene koje prepoznaju određenu vrstu nasilja, neka reaguju odmah, jer prvi šamar nikad ne ostaje samo prvi šamar. Kjo është Nevenka Likalo nga Komuna e Graçanicës, pjesa qëndrore e Kosovës. Ajo ka më shumë se 20 vjet që lufton për të drejtat e grave. E nxitur nga, siç thot, pozita e palakmueshme e tyre në shoqëri, ajo ka mision ofrimin e mbrojtjes dhe mbështetjes për gratë që kanë pësuar dhunë. Treba da budemo ravnopravni između žena i muškaraca, kako muškarci, tako i žene. Jeste? Me vite të tëra, Nevenka thot se u përpoq të hapte një shtëpi të sigurt për gratë. Dhe kësaj, ja doli vetëm para 3 vjetësh, me përfshirjen e një aktivisteje tjetër, si dhe mendimat që mori nga qeveria e Kosovës, autoritetet lokale në Graçanicë dhe organizatat e ndryshme ndërkombëtare, përfshir NATO-n. Në shtëpinë e saj të sigurt, kanë gjetur strehim qindra gra, në disa raste, bashkë edhe me fëmijët e tyre. Nevenka e nacionalitetit sërb, thot se dyert e shtëpisë së saj janë të hapura për të gjitha ato që kanë nevojë, pavarësisht nga përkatësia e tyre etnike. Rastet e dhunës në Kosovë janë në mira. Gjatë vitit 2021, në polici u raportuan 2486 raste të dhunës në familje, shumica prej tyre gra. Treba da se što više žena edukuje o njihovim pravima. Jer ako poznajemo zakone i ako se informišemo, onda postoji mogućnosti da se zaštitimo. Ali ako ih ne poznajemo i ne znamo kome treba da se obratimo, onda je vrlo teško da se zaštitimo. Jer naša jedna poruka je bila informisana žena, zaštićena žena. Shtëpia e sigurt e Nevenkës, e cila ndodhet rreth 40 km larg Prishtinës, ofron një sër shërbimesh, nga mbrojtja ligjore dhe siguria, deri te mbështetja psikologjike. Nevenka, dikur zyrtare komunale, sot pensioniste, udhëheq edhe organizatën humanitare Dora Dorës. Pas punës vullnetare që bën në shtëpinë e sigurt, ajo shpesh viziton gra ose fëmijë që kanë nevojë për ndihmë në pjesë të ndryshme të Kosovës. Këtu ajo po paketon gjëra për 6 fëmijë nga komuniteti rom në Graçanicë. Thot se po përpiqet të sjellë sado pak gëzim në jetën e tyre, pasi nëna i braktisi, babi u vdiq, ndërsa gjyshërit i morën nën përkujdesje. Nevenka shpesher mban edhe ligjërata për gratë e komuniteteve të ndryshme etnike. Si pasaj, e përbashkëta e grave në Kosovë është edukimi patriarkal, gjë që ndonjëherë i bën ato të heshtin, në vend se të ngrenë zërin dhe të luftojnë për të drejtat e tyre. Mogu da kažem da stvarno u toj situaciji se nalaze i žene Albanke i žene Srpkinje, jer veliki uticaj same tradicije i samog mentaliteta i osuda zajednice za žene koje se prihvate tog dela, pogotovo nasleđa u ruralnim sredinama, to je jedna sramota i jedna osuda kako je ona to mogla da uradi svom bratu ili svojim roditeljima. Porosije Nevenkës për gratë është që të mos durojnë as një lloj dhune, por edhe të edukohen për të drejtat e tyre.